been a while. Maybe you remember when we met on the beach, when you showed me the way. Afra al besit. Afra al besit. Bravo,
şu an var. Gadal, gadal. Çetso haydi Mursel, meri Mursel. Etendi, etendi. Oba, misurvin, misurvin. Bravo. Emor Vinli, oval bir on. Ai și vea mare, și vea mare, Iveta, să ai. Vete, nu sunt. Fie mare! Deapta zlindi! Tindi, tindi! Mirza! Fie mare! Haydi hep yamur seyret. Haydi Veto diyasta. Hop. Bravo. Haydi hep pas. Veto. Veto super para. Hep ya be. Pacesia e bleni për para. Ceri na të dje që të umbi shtopin. Dhe në ventiler unë. Haydi Emil. Opa, Endi! Endi është vetë! Hop! Opa, Elbez! Ti, Elbez! Bravo! Opa, Endi, majta, sendi, majta, sendi! Ma jo, jo! Endi! Me këtë, Johan! Ervin! Ja, ja, më e mirë, jajde. Qi për para ngrej kokën. Pas, për... A, e mirë, e mirë. Epja, epja. Ja për vijeke, për para. E mirë, e se mirë shkova, filon njerë, e se mirë. Fiu. Por si mra pa e këtë një tukë, një pasë të këtë një. Kova. Bravo, zvetje. Ana tjetra mari, hop! Hopa! Ja, Endi, Endi! Endi! Si da pe gol, si e lishon topin, e! Lishoj për përpara, jo mbrapa, për përpara, si da pe gol! Jo, Ervin, jo, Ervin! Shif saraj pe loje! Lodhët? Po pa
Trebuie să rășim.